fatkeqësia më e madhe e imja ishte se më dik dhendri. Nga ka në majtë rrugëve, s'ka me më ke Gjorgji. Isha me baktia dite, ku mori qo qupa, mave. O gjusi më tha, mua babi ka rren. Dhe mi da halet mua, mi da në një koqës kam takat. Dhe më detyruar. Kam marrë dy fëmi të atësia. I mbaj këtu. E gjendë ekonomike imja nuk e që aqe sakt. S'ka ku të vej me vështirësia. Do të ardhura, se unë s'ka mundësi që t'i ndimoj me leka. Vetëm pensioni, s'ka asë një loj të ardhur qatër. Jam vetë i gjashtë në shpi edhe 2-7-8. Ne jemi tërë për të qarë. Ka me më keqë për mua, qupa ime, vetëm gjerps. I thon një lapi më mirë, të qikja unë, më së më gjikon një sy të gjë, të që bëhet më rapa. Ka për me i mathe që. Më të aprovoj një rikë të fatë kejsi, që pata unë. Njerëzit t'i ndimojnë sa ka mundësi. Mundësi t'i bashkojnë në i vend, o po t'i jenë në i vend.